Dhe ndërkohë po shoh dhe kolegë që po afrohen për diskutimin e pikës 2 të rendit ditës, po jemi pak larg. Zoti Gogu. Faleminderit drejtuese seancës, të nderuar kolegë dhe të nderuar qytetarë që na ndiqni në seancën e sotme. Është folur shumë për ekonominë shqiptare sot. Ajo çfarë mbajnë mend dhe do të mbajnë mend shqiptarët është që ekonomia shqiptare, me që se u fol për portin, kështu që dhe unë shëmbulltyrën do ta marr nga deti, u mbyt nga një demokrat, arkitekti i skemave piramidale, u shpëtua nga socialistët dhe pori më këmbet nga socialistët. Këtë do mbaj, këtë di çdo shqiptar. Tani, me që se po flasim për paran, ka një këngë që thot, apo një shprehje që edhe e këndojnë, që paraja nuk i blen dot të gjitha. Dhe është e vërtet. Paraja blen avokat shumë të shtrenjt, londinez. Paraja blen avokat të shtrenjt, londinez, francez, por nuk blen dot drejtësi. Dhe ju e shikoni që nuk të hy në pun parat për drejtësin. Ama paraja u jep përgjigje të gjithave. Paraja u përgjigje të gjithave. Dhe këtë bën ky akti normativ. I përgjigjet çdo nevoje të qytetarit dhe i përgjigjet çdo akuze të tallësve dhe skeptikëve, sepse nuk janë të gjithë tallës. Sa janë tallës, sa janë skeptik. Janë tek ata kolegë të cilët vërtet duan të besojnë, po si shën dhomaj duan që ta vendosin dorën në plagë që të besojnë. Çështja është që të besosh pa parë dhe i dëgjuat këtu, pra sepse që të thuash që ekonomia shqiptare po vuan, ndërkohë që Fondi Monetar, Banka Botërore, Agjencitë e Vlerësimeve Financiare thonë që është ekonomia më vibrante në rajon, me një rritje që e kaloi dhe parashikimin ton më optimist. Neve e kishim parashikimin diku ke 2.6%, rritja ekonomike është mbi 3%, flasë për vitin 2023. Do të thot që në rastin më të mirë, je skeptik, sepse mund të kesh xhelozira e nuk e di se çfarë, në rastin më të keq, je i verbuar tërësisht nga paaftësia dhe tërësisht nga të parit të ekonomisë, jo me sytë e ati qytetarit shqiptar, por me sytë e agendës politike, e cila së qonë asgjikundi. Tani që të mos të vëshëre që inflacioni është kthyer tërësisht në objektivin e Bankës së Shqipërisë, dhe këtë e thot guvernatori dhe thot që brenda një kohe rekord inflacioni ka zbritur diku ke 2.6%, nëse unë nuk gaboj në atë shifër, do të thot që je tërësisht nga ata tallësit të cilët nuk i kanë munguar asnjëherë njerëzimit. Sepse janë tallur me njerëzit e punës, gjithkohon nga që s'kanë që atë bëjnë, nga që s'punojnë edhe bëjnë se hirë dhe talen, kështu që janë i keni vërdal. Që mos të vëshëre që borgji publik është në rekordin e vetë historik, 59.2%, ndërko që kure kemi marë qeverisjen, borgji publik ishte aq shqetësus sa që u detyruam të ndërtonim një program financiar me Fondin Monetar, që ne të vendosnim disiplinat financiare të vendit ton, ku nuk ngrinim dot paga, ku nuk investonim dot në infrastrukturë, kështu me radhë. Pasi kryem ato dhe pasi sollëm buxhetin në një shëndet të mirë financiar, filluam që të investonim qoftë në investime strategjike, qoftë edhe në jashtëkët dhe mbështetësit shoqëror social, do të thotë që ti nuk do të shikosh, nuk do të shohësh. Kështu që për të ardhur te akti normativ, dhe do doja që
të thoshja një gjë, me qënë se gjithë debati u bë që çfarë bën ky akt normativ. Ky akt normativ me parat e veta i përgjigjet këtyre shqetësimeve. Në radhë parë i përgjigjet shqetësimeve strategjike të Shqipërisë. Dhe ju, kolegët, qoftë zëvëndës kryeministria, qoftë ministri i financave, ju sqaruan gjëre gjatë sepse me financim të brëndshëm do të mbështesim ndërtimin e portit. Dhe juve kërceni dhe thoni, jo po ju keni thënë që do të abënit me financim të jashtë. Jo, pa tjetër që mundet të abënim dhe me financim të jashtëm, sepse Shqipëria sot është me besushme se kur, si që thashe agjensit vlerësuse, e kanë rritur qëndrueshmërin, vlerësimin për qëndrueshmërin financiare të Shqipërisë. Dhe pa tjetër që mund të dilnim në financim të jashtëm dhe të merim një borxh, por që ta paguash nga buxheti i shtetit, apo të marrësh dhe të shkosh të marrësh kredi për 79 milion dollar sot në tregun e jashtëm, pa tjetër që është më e lirë ta paguash nga buxheti i shtetit. Dhe kur ti ke mbledhur të ardhura më shumë, për të cilën juve i keni aty, por nuk doni të shikoni, dhe në mos gaboj 7.9 miliard, pa tjetër që mund ta paguash nga buxheti i shtetit. Çështja është që ju keni ngul, e keni të ngulur në kokën tuaj që portet falen, nga që i falnit dhe juve, që i linit me koncesion. Portet nuk falen, portet ndërtohen. Dhe ndaj, kështu ka rënë kjo punë. Juve ne ndërtojmë dhe juve falni. Sepse unë nuk e kuptoj portin e Durrësit. Portin e Durrësit më e keni falur atje, vajtët morët një gjasme dhe atë një koncesion atje dhe merrni dy para. Çështja është, ore, si hyni te Air Albania? Ore, ku shkoni dhe shikoni krenarin ata çunat shqiptar? Si i ngjisni ato shkallët? Si kur hyni tek ajo? Sepse çan nuk keni thën për ta? Çan nuk keni thën për ato shkallë? O bobo, se na u prishën e na. Çan nuk keni thën për atë projekt? Ajo është një shëmbulltur, një gjë shumë e vockël. E gjë së madhe që ju zdoni ta shikoni dhe doni ta shani nga mëngjesi deri në darkë. Dhe ndaj ju thash, personazhet si ju nuk i kanë munguar asnjë njerëzimit. Ore, kur ata vëllezërit rajt ngrinin avionin e parë edhe tak binin përsëri aty, se nuk ngrihet më një herë avioni, kishte shumë tallsa si ju. Që thonë, shiko si, dhe nuk e bënin dot. Kështu që faleminderit. Do e kisha ndier mungesën tuaj. Faleminderit për ikthimin. E njëjta gjë me telefonin, mo kishte nga ata që thoshin, jo më ça telefoni, do njerëzit do çojnë letra dhe do marrin letra, nuk e zvendçon dot. E njëjta gjë me internetin. Ore, Don Kishot dhe njerëz që duan t'i dalin përballë rrotës së historisë dhe nuk duan që Shqipëria të jetë ajo e 30 viteve përpara apo e 100 viteve përpara, ka pasur gjithmonë, do ketë gjithmonë. Çështja është kush bashkohet për ta bërë sot lider në turizëm. Lider në tregti, u tha këtu shumë që ai port do t'i shërbej, dhe e thonë ekspertët holandesë janë duke bërë, thonë 10 milion euro do shtoj çdo vit porti tregtar, ndërkohë që dhe portin e marinës së Durrësit është pronë e Shqipërisë, është pronë e shtetit shqiptar. Juve, po ta kishit juve, do t'ja kishit dhënë, në fakt Alabari nuk, po t'ja kishit dhënë në një personajji si që gjenit ju nga ata që i silnit, si njifte askush dhe kur i riknit, se nuk fliste askush për ta, përveç se media shqiptare që ju sot e doni kaq shumë. Tani, për si nuk thoni asi gjëbra të fondin e garancis? 4 miliard lek që shkojnë për të mbështetur biznesin e mesëm, biznesin e vogël, të cilin instrument e kemi përdorur dhe gjatë pandemis, e kemi përdorur dhe më përpara, dhe që ka rezultuar jashtëzakonisht i suksesshëm. Tani, që të thuash dështuat biznesin e vogël dhe të mesin, pra fasonerin, ndërko që ju e dini fare mirë, që fasoneria nuk ka lidhje, rënja e fasoneris nuk ka lidhje me realitetin shqiptar, ka lidhje me konjunkturën botërore, qoftë të çmimeve, qoftë të kërkesë ofertës. Ore, më falni, ky është problemi që juve nuk arrini të lexoni. Merrni dhe shikoni se si magazinat e kompanive të fasonerisë, së luksit janë plot për shkak se nuk shiten. Por më falni, që ta mbyll. Unë e kuptoj. Dje kanë dalë ca sondazhe të tjera. Partia Socialiste 55%.
Partia Socialiste 55%. Gjysma gjelat e opozitës bashk nuk shkojnë të 40. Nuk shkojnë të 40. Megjithatë, njëra përshëndet zotin Bardhi, i cili ka ndërtuar dhe po përpiqet ndërtoj një aksion opozitar, se tjetri erdhi dhe fliste si aksioneri shumicës. Po kjo është tjetër histori. Tjetra, zoti Rama, kryeministri Rama, politikani më i pëlqyer për shqiptarët. Pse? Sepse e dallojnë ata fare mirë shqiptarët. Kush është robi në ball të punës dhe kush është njeriu pas penxheres? E ndajnë ata, e ardhmen unë do ta vëmë me këtë moj që është në ball punës, zhdua unë atë që është pas penxheres. Kështu që votojni, miratojni, bashkoni me avioni, po ngrihet avioni shqiptar. Faleminderit. Faleminderit. Dhjoj me diskutime duke i kujtuar kolegëve që kur dikush flet, mbahet qetësi në sallë. Zonja Bardeli e ka fjalën. Po, fjala për replikë për zotin Bardhë. Faleminderit zonja drejtuese e seancës, pa dashur të hy në manitjen që kishte pas kolegu për zhvillimin që e shikon vetëm ai dhe një pjesë si ai që po ndodh në Shqipëri, por meqense ju referua sondazhe, do duhet të ishte i vërtet me shqiptarët që këtë mrekulli që foli kolegu për punën e shkëlqyer që po bën lideri juaj global Edi Rama gëzonte mbështetjen e vetëm 36% të qytetarëve shqiptar. Pjesa tjetër nuk e shikonin mrekullinë e realitetit që shifte kolegu, po përjetojnë çdo ditë një tjetër realitet, që është realiteti i mjerimit, i pamundësisë për të shqyer fëmijët e tyre, i pamundësisë për të çuar në shkollë fëmijët e tyre dhe i pamundësisë për të jetuar si një familje për shkak se të rinjt largohen çdo ditë nga ky vend, për shkak se shohin një realitet krejt ndryshe nga ai që shikoni ju nga dritaret, dyert edhe zyrat e luksit që i ndroni çdo ditë me paratë e qytetarëve të varfër shqiptar. Nuk e kuptova këtë replikën tuaj në fakt se zoti Gogu ju përshëndeti për aksion pozitar. Po, për procedurë. Faleminderit drejtuesit se anë për procedurë. Unë zoti Bardhin e vlerësova do thosh. Dhe nuk e kuptova pse ndërhyri për replik, sepse rregulloria e ka të qartë se për çfarë ndërhyret në replik. Por zoti Bardhi, që unë ju vlerësoj, kjo nuk do të thotë që ju shfaqeni në sondazhe akoma. Kështu që ndërsa Edi Rama është 40% dhe që do të shkoj, do të akaloj 40%, që po. Mua më vjen mirë që ju lexoni sondazhet dhe jam i bindur që janë ato sondazhe që ju kanë kthyer në një debat parlamentar.